Kush do jetë mirë? Kush nisim Po si, që sho, ja të thot mirë ty pse i rrotullon kamerat vllai madh. Ka lezet për të parë. U knaq mirë për të parë çik Selina. Oj Selino. Prandaj çora ai se ja ta thot mirë, ka lezet me të pa, u knaq mirë, kullosh syt, marr drejt të marrt, ha. O të marrt mund t'i shal të drejt. Po thuaj, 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 thuaj. Thuaj thatë vera, thuaj. Thuaj që po e dua të çup, pëlqej, edhe kaq ja mbaroj këtu muhabeti. Se sa na sollas në një muaj. Tash e rëndësishme është që të bësh të bësh kështu aty, të bësh i diskutuar, po po se si bëhesh për shemb është shumë e rëndësishme. Po thuaj të marr dreqi, thuaj. Thuaj që po e pëlqej të çupën. Edhe relationship, ça leshin thonë një farë, është një lloj lloj lidhje tjetër që kanë nxjerr këta të rinjtë e sotshëm që edhe ke edhe edhe ke në shtëpi, po edhe ke jashtë shtëpisë. Ose thuaj që e ndarë, o vlla. Thuaj që e ndarë. Se ka lezet me të pa, thot. Ere drejt. Marr drejt, marr të muti.